10 aktivistë të shoqërisë civile kanë protestuar para Ministrisë së Arsimit pas sulmit seksual që ndodhi ndaj një 7-vjeçare në shkollën Faikonica. Fjolla Muçaj, organizatore e protestës, tha se ky rast tregon realitetin e frikshëm me të cilën rritën vajzat në Kosovë. Jemi mbledhur para Ministrisë së Arsimit duke i paraqitur tri kërkesat tona themelore. Ato janë futja edukate seksuale në shkolla, ambiente të sigurta për nxënësit dhe nxënësit, punësimi i punëtorëve dhe punëtorëve social dhe psikologëve në për të gjitha shkollat dhe ne nuk do të ndalemi derisa këto kërkesat të realizohen dhe derisa gratë dhe vajzat të ndihen të lira në çdo vend ku ato ndodhen. Ndërkaq Durim Ademi, njëri prej aktivistëve, tha se që nga fillimi i pandemisë, numri i rasteve të dhunës në vend është rritur. Fatkeqësisht, edhe në shoqërinë tonë, këto raste janë rritje, por mund të them që fatmirësisht zoni i shoqërisë, zoni i aktivistëve është gjithmonë në rritje. Kështu që po besoj që gjithmonë do të jetë dikush që ka më luftu këto norma derisa të arrijë një lloj stabiliteti shoqëror. Ndërsa një qytetare e cila mori pjesë në këtë protest konsideron se shteti duhet të merr masa ndaj rasteve të tilla. Duhet shteti të ndërmerë masa me një hershme për këtë rast që ka ndodhë, për këtë arsye edhe sot ju këmë bashkan gjitë protestës, edhe mendoj që edhe du të mu fut edukata seksuale në shkollë, po edhe du të një vedisim te për maj madhë mu bone për shkolla për këtë rase që po ndodhin, se nuk është hera parë që ka ndodhë raset tila. Ndaj këti rasti me sloganin Traum e jo loj, nxënësit e shkollave të mesme në Prishtinë do të protestojnë të mërkurën në sheshin Zahir Pajaziti.